Ti nuk guxon me nda me mu, se ko me ta vra familjen, ko me t'i faru krejt. Kështu e kërcënoi Astrid Isufi bashkëshortën e tij, motrën e dy vëllezërve Morina, të fshatit Golubovës të Malishevës, pra dy shokë se i vrau me datën 6 nëntor 2025 para shtëpisë së tyre. Në dosjen e prokurorisë, të cilën ka arritur që ta sigurojë ekipi i Kallzo.com, thuhet që dhuna në familje dhe ky kërcënim kishte ardhur në ditën e festës së Bajramit, më saktësisht me 30 mars të vitit 2025. Dosja aktakuzës tregon edhe rrajën brutale që Astrid Isufi ja bëri bashkëshortës së tij në ditën e festës së Bajramit. Ai e rrau brutalisht duke përdorur edhe grushte, shuplaka, madje edhe kabllot. Sipas aktakuzës, bashkëshortja Astrid Isufit nuk kishte telefon pasi që ky i fundit nuk e kishte lejuar ta mbajë atë. E kjo mandej i kishte pamundsuar bashkëshortës që të raportoj edhe dhunën paraprake, pra para datës 30 mars të vitit 2025. Astrid Isufi është arrestuar në prill, ndaj tij ka një aktakuzë, ndërsa ekipi Kallzo.com zbuloi se ekziston një vendim i gjykatës së Prishtinës, cilën e kishte dënuar me burgim Astrid Isufin për dhunë në familje dhe kanosje ndaj bashkëshortës së tij. Gjykata e Prishtinës për dhunë në familje ndaj gruas së tij, Astrid Isufin e kishte dënuar me 5 muaj burgim dhe me 300 euro gjobë, ndërsa për kanosje e kishte dënuar vetëm me gjobë prej 500 euro. E këtë dënim të gjykatës themelore të Prishtinës e kishte ankimuar Astrid Isufi përmes mbrojtësit të tij në gjykatën e apelit. Gjykata e apelit pas ankesës së mbrojtësit të Astrid Isufit kishte arritur që të marrë parasysh të gjitha rrethanat çka kishte ndodhur me datën 30 mars 2025 dhe i kishte ulur dënimin me burgim Astrid Isufit nga 5 muaj prej asaj që i dha gjykata e Prishtinës në 3 muaj. Veç 3 muaj pasi kishte dalë nga burgu dhe kishte përfunduar dënimin me burgim, Astrid Isufi dyshohet se vrau 2 vëllezërit e gruas së tij, pra me datë 6 nëntor 2025. Dosja e prokurorisë, të cilën ka arritur që ta sigurojë ekipi i Kallzo.com, tregon detaje tronditëse në lidhje me datën 30 mars, ditën e festës së Bajramit, ku edhe u shtrua dhunë ndaj bashkëshortës së Astrid Isufit. Ky i fundit pretendohet në bazë të dosjes se në orën 6 të mëngjesit ishte zgjuar nga xhumi. Kishte nisur që ta rra gruan e tij me një peshqir. Kishte kërkuar nga ajo që t'i zgjante fëmijët. Fëmijët nuk ishin zgjuar. Gruaja ishte kthyer tek Astrid Isufi për t'i treguar. Ai kishte nisur që ta rra me grushte e shuplaka. E më tutje, kishte vazhduar vizitat në familjen e tij. Dhuna fizike nuk ishte përfunduar vetëm në mëngjes. Pasi kishte përfunduar vizitat tek familjarët, Astrid Isufi ishte kthyer sërish në shtëpi. Në orën 3 pasdite të datës 30 mars 2025, në bazë të dosjes së prokurorisë, thuhet se po shtroi darka e festës së Bajramit. E aty, Astrid Isufi kishte kërkuar një produkt ushqimor i cili kishte marrë një përgjigje nga ana e gruas së tij se mungon. E për shkak të kësaj mungese, Astrid Isufi kishte nisur që ta rra gruan e tij. Fillimisht e kishte tërhequr zvarr deri në dhomën e fjetjes. Aty kishte nisur që ta rra me një kablo të energjisë elektrike, vetëm pak minuta më vonë, në dhomë hyn vajza e tyre. Ajo kërkon nga babai që të ndaloj së rrahuri nënën e tyre me fjalët: "Bab, ndalu se e mbytë nënën." Por kjo nuk i mjaftoi Astrid Isufit pasi që i njëjti nuk përfundoi së rrahuri gruan e tij derisa ai e konsideroi të mjaftueshme. Pasi e kishte rrahur me peshqir, e kishte rrahur me grushta e shuplaka, por edhe me kabllot e energjisë elektrike. Astrid Isufi e kishte përzën gruan e tij nga shtëpia, ndërsa të dhëna tregojnë që ai madje e kishte kërcënuar gruan e tij, se nëse ndahet nga ai, do t'ia vras familjen. Me gjitha këto veprime të cilat Astrid Isufi ishte drejtuar gruas së tij, me këto situata ai kishte shkaktuar gruas së tij ankth, panik e pasiguri për jetën. E në anën tjetër, për gjithë këto rrethana të cilat ne i përmendëm gjatë ditës së sotme, Astrid Isufi u dënua nga gjykata themelore e Prishtinës me 5 muaj burgim dhe me 300 euro gjobë për dhunë në familje, ndërsa u dënua vetëm me gjobë për çështjen e kërcënimit, ani pse ai tregonte edhe se do t'i vras familjen. Zbulimin të cilin bëri Kallzo.com lidhje me vendimin e gjykatës së Prishtinës për Astrid Isufin tregojnë edhe ngjarje të tjera. Në seancën për caktimin e masës së sigurisë, viktima, gruaja e Astrid Isufit, kishte dëshmuar edhe se gjithë situata ishte krijuar për shkak të xhelozisë. Ai madje nuk e kishte lejuar gruan e tij që të mbante telefon. E madje
Shpeshherë e kishte kritikuar atë për familjen e saj, se nuk kanë shkalypin në shtëpinë e tyre, pra të Astrit Isufit dhe bashkëshortës e tij. Një rrethanë tjetër e cila është zbuluar gjatë leximit të dosjes së cilën e ka siguruar kallzo.com, thuhet edhe se viktima kishte treguar tek organet e rendit edhe në gjykatë para prokurorit se Astrit Isufi, pra bashkëshorti i saj, më parë posedonte edhe armë. Pas ngjarjes së 30 marsit, asaj ku bashkëshortja pra përjetoi dhunë fizike dhe dhunë psikologjike, ajo ishte detyruar që të shkojë tek familja e saj për të qëndruar atje. Fëmijët i latë tek shtëpia bashkëshortit në mënyrë që të njëjtëve mos t'i ndërpreste edhe procesin mësimor. Gjykata e Apelit e kishte shqyrtuar gjithë situatën, kishte pasur qasje edhe në dosjen dhe në vendimin e shkallës së parë atë të gjykatës themelore të Prishtinës. Dhe prapë, sërish pra, kishte vendosur që t'ja ulë dënimin Astrit Isufit në lidhje me veprën penale të dhunës në familje, por edhe të kërcënimit. Nga 5 muaj sa kishte caktuar gjykata e Prishtinës, gjykata e Apelit vendosi që ta ulë këtë dënim në 3 muaj, ndërsa nuk preku aspektin financiar. Ajo dënua me 800 euro gjop edhe për dhunë e familje, por edhe për kanosje. Astrit Isufi është i dyshuari kryesor si dorasi i vrasjes së 2 vëllezërve Morina të fshatit Gollubac të komunës së Malishevës. Ai dyshohet se 2 vëllezërit i vrau tek dera e shtëpisë. Astrit Isufi ishte në arrati për mbi 15 orë nga organet e rendit, pasi dyshohet se u arrates pasi kishte kryer veprën penale. Ai u arrestua gjatë ditës së sotme në orën 6:30 të mëngjesit. Në bazë të dhënave të policisë së Kosovës, në kohën kur është gjetur dhe arrestuar Astrit Isufi, ai ishte i plagosur. Pasi kishte marrë ndihmën e parë në qendrën klinike në Malishev, ai është transferuar në QKUK për të marrë trajtim të mëtej mjekësor.